Ej, miqa e dini që Gilani tashmë po bëhet me himnin e vet. Himni Gilanit është kështu kënga që ka titulluar Naser Berisha projektin e tij të fundit. Pikrisht për këtë ne do të flasim tani me këngëtarin përmes një lidhje që do të zhvillojmë me kolegun ton aty Azdren Agushi. Azdren, mirëmëngjesi dhe përshëndes. Përshëndetje edhe për juve nga Gilani, Alketa dhe gjithë shikuesit që po na ndjekin. Unë jam këtu me këngëtarin ton të mirë njohur të madhin Naser Berisha, i cili këto ditë ka lansuar projektin e ri, himni i Gilanit, ashtu dhe ju si që paralajmëruat. Mirëmëngjesi Naser, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes. Sot e diel, na e fal që ta kemi prish zhumin. Mirëmëngjes Azdren dhe mirëmëngjes të gjithë teleshikuesve të radio televizionit Kosovës dhe faleminderit për ftesën. Prej ka ideja për himnin e Gilanit? Po, realisht, si koncept, si ide, ndoshta ka ekzistuar qëshmote që një ditë ndoshta do të vijë koha që ta bëjë një këngë për Gilanin, por këtë parapriu avokati Arsimi Vranovci, i cili më thirri para 2-3 muajve, edhe si ide më tha se do të bëjë një hymn për Gilanin, ai është edhe kryetari i shoqatës së bizneseve dhe do të ta financonin, pastaj unë u mora me punën e tekstit dhe muzikës. Muzikën e shkrova vetë, kurse tekstin e shkruajtëm së bashku me Xhelil Hazirin, e ingjizuam dhe e aranzhuam te Rino Rukmeri në Prishtinë dhe bëm mix dhe master në Austri. Po, pak më gjënësisht, rrëth idejes, pse i duhet, pse u ka dorë Gilanit një hymn? Tash nuk i di, tash qytetet tjera kanë himne, as kanë, sigurisht që kanë këngë të veta cilat i përkushtohen qytetet tyre, por pikrisht i emruar si himni një qyteti nuk i di se ekziston dikun, edhe si hajgare ka njës njerëzit në nashkrujnë, a do një mu bo republikjo që përbër një dhe himnin e ju, por naturisht ju ka dasht ma mërmenje një kongë Gilanit që sa do pak ta përshkruaj do të historinë e saj, ne i dim që në sport jemi bukur si mirë, saj përket pastaj në kulturë nuk jemi edhe atje shumë keq, dhe munduam që përmes tekstit edhe disa vargjeve ta shprehim do të historinë tonë prej thuaj se gati një shekull e këndej, ta përshkruajmë në disa vargje dhe besoj që ja kemi arritë, ka një pritje shumë të mirë nga publiku, është përndarë shumë dhe mbrenda 24 ore dikon 30.000 klikime që nuk jem pak për një këngë e cila është e dedikuar vetëm për një qytet që nuk do të thotë që është këngë balad që do të shpërndahej gjithandej, por është më shumë regjionale. A të flasim pak edhe për projekte tjera tuat, me që jemi me kohë jo shumë komod. Çka kemi me prit është pas këtij projekti? Po, realisht kjo këngë ka qenë e dedikuar që të publikohet në prill, pra në prill, në mars, në këtë muaj, edhe unë e kam menduar që gjatë muajve të verës ta publikoj një baladë cila është që një kohë gjatë, relativisht e gjatë, dikon mbi 7-8 muaj, e cila është duke pritur në studio që të publikohet, dhe besoj gjatë verës që do ta publikoj edhe atë. Si ka shku albumi i fundit që e ke pas? Po, albumin e publikova në vitin 2022, në shkurt të vitit 2022, do të pikrisht tash gati se pak më shumë se një vit. Ka ecur shumë mirë sepse në formën fizike thuaj se më nuk shiten albumet, unë i kisha shtyr për dikun 500 kopje për t'i falur shoqërisë, gazetarëve, miqve, familjarëve, por në platformat digitale, në Spotify, iTunes e gjitha këto, kam një dëgjueshmëri bukur të mirë të madhe, cilën në shoqë që dikun mes 30.000 dhe 50.000 klikimeve, si të them, do të thirjeve, bëhen brenda muajit, e besoj që nuk është edhe një shifër e vogël. Nëse ti takon gjeneratave të para të kultivimit pop-rock muzikës në Kosovë, po. Si e shes sot këtë rrimë të muzikës, sa mbahat? Mune di që pop rocku e ka pas një krizë, do të sidomos gjatë viteve, themi 2010, 2017, ka qenë një krizë e madhe e pop rockut, që vëzë mund të quajmë ashtu, por mendoj që ka disa vite tash që është rikthyer, do të thotë audienca po e kërkon muzikën e vjetër për shkak se vlera tyre, cilat i kanë mbijetuar kohës, edhe kemi pas angazhime më shumë se sa që duhet. Do të kemi pas një kohë nga 2000-ta deri në 2010-ën, se lën ka qenë bukurësi në formë. Po proku, pastaj ka pas një ramje të vogël, por thash edhe një herë nga 2017-2019 ka kërkesa shtesë për neve, edhe të performojmë live, por sidomos neve që kemi pasur disa këngë që ndoshta i kanë mbijetuar them kohës, ndoshin që publiku t'i dëgjojë edhe live dhe natyrisht karriera ime ka filluar në vitin 2000,
E një nga përkrasit e mi do të të ka qenë edhe Radio Energjia e Gjilanit, e cila më ka përkrahur që nga kënga e parë dhe albumi i parë, prandaj jam falënderues prej asaj kohe deri më sot të gjithë ata që më kanë mbështetur në karrierën time. Nëse ti po e marr me fanatizëm muzikën pop rock, po si po mundesh me funksionalizuar çdo projekt apo ke vështirë me që nuk je pyetur në Kosovë? Është thuaj se gjatë gjithë karrierës time kam pasur këtë problem sepse duhet të nuk kam po nuk kam jetuar këto, do të thotë po i kam bashkëpunëtorët, si thash, kam bashkëpunëtorët e vjetër me cilët kam bashkëpunuar gjatë tërë kohës, edhe në kohën kur e kisha bendin premiera, do të thotë me Zeqin, me Shefqetin, por edhe pastaj me Rëshatin e me gjithë ata tjerë cilët më kanë përkrahur gjatë tërë kohës. Edhe tash teknologjia ka mundësuar që të punojmë edhe nga larg, do të thotë Rëshati i ngjizon këtu gitarët, unë i ngjizoj vokalin, atje dikush aranzhon Prishtinë, kjo do të të ka lehtësuar punën tonë, por gjithsesi duhet që një ditë përsëri të vish në Kosovë, ta bësh videoklipin, ta promovosh, e në këtë drejtim zakonisht do të të më kanë ndihmuar sponsorë të ndryshëm, të cilët e dinë që me pop rock nuk fitohet shumë pare, por e mbështesin si kulturë. Nëse unë të falemderoj shumë edhe një herë për kohën. Faleminderit. Edhe uroj që ta dëgjojmë sa më shpesh nga një hit prej tyre. Faleminderit që më dhe një herë për ftesën, i përshëndes të gjithë. Faleminderit. Kaç për këtë linjë nga Gjilani, kaloj linjën tek ju Alketa. Azren, faleminderit, Naser, faleminderit. Ne do ta dëgjojmë tani himnin e Gjilanit në tërsi. Shohim se çfarë pune të mrekullueshme ka bërë Naseri.
jam re e primoj për ty, se unë jam Gilan Xhi. Ku do që shkoj, unë kthehem prap, aroma jote vlirit më ndjek çdo hap. Zemra më re e primoj për ty, se unë jam Gilan Xhi. Ku do që shkoj, unë kthehem prap, aroma jote vlirit më ndjek çdo hap. Zemra më re e primoj për ty, se unë